Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, të mëshiruesit, falenderojmë Allahun xhelaluhu, Zotin krijuesin e botrave, mirësitë dhe bekimet e Allahut qofshin mbi dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhelaluhu i lutem duke thënë: O Allahu Zoti ynë, bëje këtë tubim dhe këtë grumbullim njerëzish të falur dhe të mëshiruar, e na mundso Zot që dalim prej këtij vendi sot pa gjunahe dhe mëkate. O Allah, o Zot i gjithësisë, ne prej Teje, o Zot, kërkojmë xhenetin, e sa të jemi gjallë, na e mundëso që të punojmë, të veprojmë dhe të cilemi, ashtu si që ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit, e sa të jemi gjallë, o Zot, na e mundëso që të ruajmë nga çdo gjë që mund të jetë sebeb për ne për të dënuar në zjarrin e xhenemit, prej fjalëve, prej veprave apo prej sjelljeve. Allahu xhele xhelalu, i lutem, na e forcoj imanin dhe besimin. Allahu xhele xhelalu, i lutem, na rregulloj punën e ahiretit, sa atje do të jetë kthimi ynë. Allahu xhelle xhelalu, i lutem, t'i rregulloj punën e kësaj bote se ne këtu po jetojmë. Allahu xhelle xhelalu, i lutem që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapët dhe të mirat. Allahu xhelle xhelalu, i lutem që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me të na ndërpriten gjunahet dhe mëkatet. I lutem Zotin xhelle xhelalu që mbi ne sot sonte të realizohet premtimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili ka thënë sa herë që besimtarët mblidhen diku për hir të Zotit, për të lexuar Kur'an, për të përmendur Allahun, mëshira e Zotit derdhët mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Zoti na qetësof zemrat e shpirtrat. Allahu xhelle xhelaluhu do të zbresë mbi këta njerëz me lajket e tij, lutë Allahun që bashkë me ne të jenë dhe me lajket e Zotit. E Allahu xhelle xhelaluhu do t'i përmend atij ku është ai. Lut Zotin që të jemi ne të gjithë pa përjashtim për këtyre njerëzve. Pas kësaj hyrje dhe këtyre lutjeve, na mbetet plotësojmë porosinë dhe këshillën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili ka thënë: La yashkurillaha men lam yashkurin nas, ai njeriu që njerëzit nuk din t'i falenderoj as Zotin, s'di ta falenderoj, kështu që falenderoj myftinin e Elbasanit me stafin e saj të mrekullueshëm dhe të përzgjedhur, sektorin e Davetit dhe gjithë sektorët e kësaj myftinie, imamin e kësaj xhamie dhe të gjithë ata që ishin sebeb për të organizuar ky takim. Falënderoj gjithë hoxhallarët që kanë prezantuar, ata që kanë ardhur nga larg si Hoxh Bekiri e pastaj Hoxh Mustafaj, po edhe hoxhallarët vendas që kanë prezantuar në emër të modestisë tyre se prej nesh nuk kanë se çfarë përfitojnë. E më pas falëndrimi vjen për gjithë vëllezërit dhe motrat që kanë dhënë angazhimet e tyre dhe punët e tyre për të ardhur në këtë vend ku po përmendet Zoti. Allahu t'i lutem, siç na ka mbledhur këtu në këtë vend, na mbledh ditën e gjykimit. Në hije në arshit ti, atë ditë ku s'ka hije tjetër përveç se asaj hije. Vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara, jemi në prag të muajit të madh, të muajit begat, të muajit të bekuar, kështu e ka quajtur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E ka quajtur muaj i bekuar, muaj i madh. Unë mendova që ta nisja fjalën time sot, kështu po mendonisha rrugës, them do ta nis fjalën time duke thënë: Ku jeni o të dashurit e Allahut? Ku jeni o të dashurit e Allahut, të loj Zoti ty jetë dhe mundësin për tjetuar deri në Ramazan, dhe ne sot jemi një ditë për para, sonte është nota e para Ramazanit mas akshamit, do të thotë se Allahut do fort, po vallahi, Allahut do fort. Për deri sa ta mundësoj ta jetosh Ramazanin, për deri sa po ta mundëson një mundësi që ti të fitosh xhenetin, që ti të shpëtosh një herë për gjithmonë nga zjarri i xhenemit, do më thonë se do fort. Sa njerëz janë sot në botën e varrëve, do të dëshirojshin që ta aninin aromën e Ramazanit. E jo më ta gjoheshin një ditë për Ramazanit apo teravit, një natë për netëve të Ramazanit. Sa njerëz që kanë pas shpresë me agjëru, mirë po i ka zonë smundja dhe s'kan mundësi ta agjërojnë Ramazanin, u dhem shpirti, pavarësisht se Zoti u jep aty në shpërblimin, po them aty në u dhem shpirti. Kur merr vesh se shoku i vet që falet në krah me të në xhami agjëron ndërsa i shkreti, nuk agjëron për shkak të smundjes, diabetit, apo ku e dijon për ilaçet që duhet i mori rregullisht e kështu me radhë, i dhem shpirtit dhe zemrën. Nëse aty Zoti më ta mundsoj që të vi ky Ramazan dhe ti të jesh gjallë, do më thonë se Allahu xhele xhelalu ty do fort, vallahi ty Allahu do fort. Edhe nuk është ky rasti i veçantë dhe i vetëm që Allahu do fort për Zotin. Allahu gjithmonë neve na do fort. Gjithmonë na e ka dhënë mundësinë, gjithmonë Allahu na e ka shtrirë dorën. Problemi është se jemi ne ata cilët kemi bë barriera mes nesh dhe Zotit. Prap Allahu xhele xhelalu
me mëshirën e tij, me dashurinë e tij, me mirësinë e tij, mundohet që këto barriera që ne ngrejmë mes nesh dhe Zotit, ai vazhdimisht do që ti zhduk këto barriera, ti largoj këto barriera. Për këtë arsye ta pejgamberi sasem, inna lillahi fi ibadihi nafahatun min rahmetihi. Zoti i madh herë mbas here derdh mbi robët e tij fllatet e mëshirës tij. Fata'arradu 'ala Allahi fi hadhihi an-nafahat. Prandaj paraqiteni veten në këto momente kur Zoti derdh fllatet e mëshirës tij. Se kë e kap fllati i mëshirës në këtë botë s'ka për të dënuar Allahu xhela xhelalu në botën tjetër. Vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara, është momenti që ne t'i themi Zotit xhela xhelalu, o Zot, ma mundso këtë Ramazan. Ma mundëso, o Zotë, se ke për ta pa ti, o Zotë, se që kam për të bëhun. A ka mundësi që në njoni për nesh lutët me këtë lutët dhe thotë, o Zotë, ma mundëso këtë Ramazan, se ke për ta pa ti, o Zotë, se që kam për të bëhun. Ashtu si shta Enes ibn Nadri, radiallahu ta'ala anhu. Tha, o Zotë, tha, nëse do të ma mundësosh edhe një herë, tha, që të jetoj me pejgamberin sa osrem, të njëtën situatë që jetu njërzit në bedrë, ke për ta pa ti, o Zotë, se që kam për të bëhun. Edhe me të vërtet, kur ndodhi lufta e Uhudit, gjithë shkojshin mrapsh, nërsa Enes ibn Nadri shkon të drejt. E dikush i tha, qa boni, tha, ku për shko? Tha, pasha Allahun, po ndjej aromën dhe shijen e erës gjenetit. E kur mbaroi lufta, kërkun që ta njofin, se njofti kush. Ishte një njëri që kishte 90 plagë në trup. Motra vete njofti me një nishan që kishte në gishtin e ti. E Zoti xhella xhelalu zbriti ajetin kuranor, min el mu'minina rijalun sadaku ma ahadullahi alayh. Fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Ka prej muslimanëve burra që i kanë dhënë besën Zotit dhe e kanë majt besën. Sa kemi thonë ne xhumon e kaluame para i muaj apo dy muaj inshallah na zë Ramazani gjallë, hajt mo o Zot na zë Ramazani, urdhno zuni. Je përball faktit kryer tani. Qa do të thush tani, inshallah po mëzë dhe ditë që i funit? I e përbalë faktit kryer. Ti tani e në Ramazan. Edhe i orë, dy orë sa i bjerë që të futësh në natë në partë Ramazan. Tregoj Zotit tatë qështë sonte. Po shifësha lutjet ndryshme që këshim bon njërzit në përfaqet, në për rrjetet sociale, njoni për e hoxalarve këshë e boj i duat që ditëshme. Këshë e thonë kështu, Allahumme inni es eluke el itke min en narë, fi awwali lejletin min Ramadan. Subhanallah. Thot, o Allah, o Zotë im, kërkoj prej teje që të më lirosh, dhe të më shpëtosh, dhe të më regjistrosh nga regjistrat e xhehenemit natën e parë të Ramazanit. Qysh sonte? Qysh sonte, o Zotë, më liro prej xhehenemit? Më shpëto prej xhehenemit? Ndërsa ne, për shembull, kur i bëjmë ato mendime tona, themi robi në fund të Ramazanit, shpëto. Ai thoshte, jo, qysh sot, o Zotë? Kështu që je në këtë mirësi të Zotit, shfrytëzoje këtë mirësi të Zotit. Ky është një rast që t'jepet dhe nuk dihet i herat, inshallah po e zojmë, se ne tani akoma jemi në një muaj tjetër, akoma s'kemi hyrë në Ramazan. Po lutem Allahun që të na zëjë Ramazani gjallë, shnosh dhe mirë, edhe ta shfrytëzojmë maksimum. Normalisht unë do të flas në katër pika inshallah taala. E para, mendon mirë për Zotin tat derisa të ka dhënë ymir deri në Ramazan. Mendon mirë për Zotin, vallahi Zoti do fort. Ka thonë pejgamberi sa osem, Allahu ka thonë, enë in dhe dhënë një abdi bi. Ka thonë Allahu, unë jam për robin tim, si të menoja i për mu. Menon mirë për Zotin tatë në këtë Ramazan, se Allahu ka përdojnë ashtu si gjdo ti dhe si që menon ti. Ka thonë pejgamberi sa osem, mënsa me Ramadan e iman e në ihtisaben, gufir alohu ma të kaderë në nëmi. Kur që agjeron Ramazanin me besim, një, dhe e dyta duke shpresuar shpërblim të këzoti, pa menon mirë, menon se Zoti ka përdojnë maksimumin në këtë Ramazan. Allahu ka për t'ia falë gjitha gjunat që ka bërë më herë. Menon mirë për Zotin tatë se në çdo natë prej netëve të Ramazanit, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, lillahi fihi kulla lejlatin utaqa min an-nar. Zoti në çdo natë prej netëve të Ramazanit që regjistron emra nga regjistrat e xhehenem lidhe. Menon mirë për Zotin tatë se ta ka dhënë këtë mundësi. Menon mirë për Zotin tatë në Ramazan sepse dyert e xhenetit janë të gjitha të hapura dhe dyert e xhehenemit janë të gjitha të mbyllura. Shejtani dhe dreqnit janë të lidhur dhe të prangosur. Nëse deri dje thosh, ah, shejtani, ah, shmahudhi shejtani, ah, Allahu e mallkof shejtanin.
Atë drejqi malkum, ma udhë billaj me shejtanë në rajim. Dhe e djeja hilë që drejqin, po sot, përshta ka fajnë. Po që buri jeti që ato drejqin dhe vejqin që janë rrugve, ato të ndikojnë të këti? Që që ti zbulo, faktikisht në Ramazon, se ku je me imanin dhe me besimin tatë. Momenti i dytë është momenti se ky është një muaj i begat, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i begat. Çdo më thoni begat, i bekuar, mubarek. Që do thotë Zotin të ka dërdh mirësi dhe begati dhe bekime për robët e tij. Në radhë parë çështja e Kuranit. Tani kanë thonë ulemat, është vlerësuar Kurani pse ka zbrit në Ramazan, apo është vlerësuar Ramazani se në të ka zbrit Kurani? E vërteta është vlerësuar Ramazani se në të ka zbrit Kurani. Amo Zotin nuk e zgjodhi Ramazanin kot për qenë muaj i Kuranit. Që do me thonë, nëse ka momente kur Kurani mund të bëj punë ke njeriu, o është Ramazani o s'ka kot tjetër. Pse? Sepse shpirti është shliru, ka morë dimensionet tjera, materia dhe balta e ka liru shpirtin, kështu që njeriu ka mundësi të eci shumë për para. Edhe shumë interesant fakti se Zoti Kurani në ka quajtur Kitabun Mubarek, pejgamberi sa se me Ramazonin në ka quajtur e këta kumë shehrun Mubarek. Ka thonë pejgamberi sa se për Ramazonin muaj i bekuar dhe i bekat. Ka thonë Allahu Xhelel Xhelalu për Kuranin, liber i bekuar, liber i begat. Kështu që begatit dhe mirësit në Ramazon janë dy fish. Një se je në Ramazon dhe e dyta se në të është Kuranin. Kështu që dhe tjetë Ramazani i këti viti një moment që ne të fitojmë nga bekimet e Zotit Xhelel Xhelalu, duke qenë mirë me Zotin, mirë me Kuranin. Mua i bekuar dhe i begat me të vërtetë se në të Zotit ty të ka dhonë mundësi që s'ti ka dhonë në jërë tjetër. Për shembul, të ka thonë Zotit Xhelel Xhelalu në përmjet Muhammedit s.a.s. se ti në Ramazan e ke një lutje të sigurt, a gjërusi e ka një lutje të sigurt, një. Për çdo ditë iftar, për çdo ditë agjërimit e ke një lutje të sigurt. Për çdo iftar dihet momenti kur çel iftarin. Për çdo syfyr, për çdo mesnat, elhamdulillah. Është i begat apo nuk është i begat? Shumë i begat. Momenti i tretë, për cilin unë ndesha të flas, është momenti i sojit dhe i llojit agjërimit ton. Agjërimi jon është dy llojesh, agjërim dhe agjërim. Agjërimi i vërtet dhe agjërimi i zakonshëm. Agjërimi i vërtet është ai që njeriu e ndjen. Dhe agjërimi i zakonshëm është që njeriu të privohet nga ngrëna dhe epira dhe marrëdhëniet bashkëshortore nga agjimi deri në prindim. Kjo është ajo që bën gjithë popujt, gjithë njerëzit. Puna është që ti me këtë soi tjetër i agjëruesve, ata që e ndjejnë agjërimin. Ata që kur thot muezinin mëngjes Allahu Ekber, e ndjejnë se janë fut në adhurim dhe presin derisa të japi muezinin akşam Allahu Ekber që dalin nga adhurimi. Kështu që mundohu që agjërimi jot tjetë agjërim i kësaj kategorie dhe jo agjërim i zakonshëm. Jo agjërim i zakonshëm. Momenti i katërt dhe i fundit është momenti i afrimit njerëzve në Ramazan. Është një mundësi dhe një shans shumë i madh për gjithë secilin prej nesh që t'i afrojmë edhe të tjerët në Ramazan dhe inshallah me shpresën e Zotit suksesi do të jetë më i madh në Ramazan se në kohët e tjera. Po pse? Arsyeja e parë se njerëzit e Ramazanit dhe agjërimin këtu kanë të paktën e shohin si diçka që është pjesë e identitetit të besimit dhe të fesë tyre. Dhe ky është moment shumë i mirë për ta shfrytzuar, për t'i afruar njerëzit. Dhe momenti i dytë është momenti se shejtonët dhe dreqnit që e tham pak më përpara, ato më agresivet, ato oficerët dhe generalët për tyre janë të lidhur. Kështu që ndikimi dhe fjala jote, sinqeriteti jot, inshallahu taala ka për të bërë më shumë efekt tek personi që po i flet. Vetëm se unë do të kisha i këshill, nëse e merr dikë dhe udhëzon në Ramazan me ardhmë në xhami, mos e fut në derë xhamisë edhe me e dorëzu. Nëse e fut dikë nga rruga në xhami, mos e fut në xhami dhe me e dorëzu, por rri pranë. Deri sa ky njeri të qëndroj, deri sa ky njeri të filloj të eci vetë me kom të veta në xhami. Sepse në ndodhë për shemu, dikush bëhet se be për dikë, deri sa e bjerë në xhami. E bjerë në xhami, a i që vjen nga jashtë kujto se ka të bëjmë me lajke, ndërkohë që dikush është në vrik, dikush është me fiksime, dikush është fillestar, po bën rolin e dietarit Ibn Tejmijes, e ku dëgjon e tjerë tjerë, dhe vjen fillestari në xhami, se mundodhi edhe ajo tjetra që vjen fillestari në xhami dhe si flet njëri fare.
edhe ai s'ndjen as i gjos siç hyn edhe del. Ramazani është një rast i mirë për të ftuar njerëzit në fe, vetëm se nëse i bim njerëzit në xhami, duhet që t'ju qëndrojmë pranë derisa këta njerëz qëndrojnë dhe të, si më thon, të fillojnë të kuptojnë fen edhe besimin. Lus Allahun e Madh Zotin e Gjithësisë që këtë Ramazan na e pranoj. Lus Allahun e Madh që Zotit na realizoj atë dëshirë të shpirtit që ne kemi për agjërimit Ramazanit. E kjo dëshirë e shpirtit është të fitojmë dashurinë Allahut, të fitojmë knajsin e ti, të fitojmë gjenetin e ti, e të ruemi nga zari i gjenemit. Lus Allahun e Madh që agjërimi i këti vitit tjetë një agjërim vlazërimi dhe unifikimi, jo për qarje dhe armisie. Amin. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullah, li wa lakum, wa lisa'i al-mu'minina min kulli dhanb.